shkuar të dashumi që u shkoa për të bërë para. Dhe bëjni sa më shpejt. Ka qenë njëri një kohë, tha koha, tha, por të vazhdoj koha e bërjes së parave dhe mos harroni, nëse ai të braktis një ditë, paraja se bën kur. Këtë fiksoje në tru e dashur grua. Mirëmëngjes në këtë 24 gusht e premte, e si e premte që është, si një dita e fundit e javës për ne që shfaqemi në ekran kudo ku ka shqiptar, vendosa të vi me këngën Dinero. Pas pak do të jemi me Zogun dhe me Insta Life-in ton, mjafton të bëni pjesë e Instagrameve Dajana Vis Shabani dhe Hermes Nikaj, për të bërë përshëndetjen tuaj, për të na thënë mirëmëngjeset tuaja, e të tjerë, e të tjerë. Do të jemi në Insta Live, pas pak, ndërkohë që nga Dinero edhe nga një div si Jennifer Lopez, ne do të kalojmë tek një artist, nuk e di. Ai është i pavdekshëm pavarësisht se ka ndërruar jetë, edhe pse ka hipoteza të ndryshme që nuk ka ndërruar jetë, por që janë këto gjithmonë hipoteza, do ta them deri në fund, që këngëtarët shumë të famshëm, duke qenë se shesin goxha me vdekjen e tyre, e bëjnë këtë gjë dhe nuk është se ndrojnë një jetë vërtet. Se sa e vërtet është kjo, unë nuk e di, edhe askush nga ne nuk e di, megjithatë ai ka lënë hit e pas të mrekullueshme. Flasim për të madhin dhe të pavdekshëm Michael Jackson, në cilin do të vi me tre klipet e tij më me buj, tre këngët e tij më me buj, më të klikuarat, më të dëgjuarat. E nuk mund të mungonte klipi i tij i parë Dirty Diana. Ne kemi dëgjuar atë, je shumë i mirë, po je shumë pis. Dhe në momentin kur era i strefi në bashkëpunim me Ledri Vullën e Sollën, tham, ç'a është kjo, je shumë pis. Je shumë pis, je shumë çapkën, je shumë i lëvizshëm, je shumë i paqëndrueshëm në një lidhje etj, mund ta marrim në të gjitha senset e fjalës dirty. E tillë është edhe Diana. Po nuk dite me mbaj Diana në tikën, kjo është ideja, Dirty Diana, Michael Jackson. Dirty Diana, yes, Dirty Diana, yes. O nuk e di pse Michael Jackson ka thënë no, se Diana është shumë dirty. Me gjitha të, pas kësaj këngë të mrekullueshme, juftoj që të qëndroni deri në fund për gjitha ta që e kanë dashuruar gjithmonë Michael Jackson, një ndër to jam dhe unë. Përveç se është dhe shenja virgjëreshës, është edhe me klipet e ti, si Billie Jean, edhe They Don't Care About Us, që është një ndër të preferuarat e mija, edhe më pëlqen pa fund. Ora shënon 8:09 minuta, gjithmonë kur është kjo 9:09, shfaqet ai, bëhuni pjesë e Insta Life-it ton, në këtë të premte 24 gusht, ku ju, në Dajana Vis Shabani dhe Hermes Nikaj, do të mund të bëheni pjesë si. Tani do të lidhemi tek Hermes Nikaj për të thënë përshëndetje tuaja të mëngjesit. Më pas orës 9:05 minuta, do të lidheni tek Dajana Vis Shabani, ku do t'i bëni pyetje të ndryshme zogut i cili do t'a kem të ftuar në studio. Ai sot është bërë shumë i bukur, ç'është e vërteta, unë pavarësisht se e ngacmoj shumë, e dua shumë, sepse më falë shumë të qeshura, edhe një njeri që të heqë stresin për mua është on the top. Për para jush, Zogu! Mirë mëngjes, për shëndetje të gjithë. Mirë mëngjes, tashmi. Nga ty luksme të prit. Ju për shëndes të gjithë. Nga shtëpia i me shtëpia e gjdo shqiptari, ku tashmë si gjdo të premte ne vim lartë, tashmë e di gjithë rini dhe pleqëri që Zogu njëherë në javë vjen lartë të ora, për shëndet të ora, i bën gjitha ke ora, au i ju ke ora. Si i bën gjitha të ora? Qa bëjmë në të ora tjetër? Një rrugë e dy punë, gatun, lan, shplan, i bën gjërat pal-pal, sistemon. Të ora? Po? Ja. Pa tjetë e zema sa unë gatu i ke guzhina, i bëja të mbulesat e shefit, pal, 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 pal. A, po e vërte, po mirë, për t'ular. Jo, për t'ular, unë s'kam ku t'ular, më të mirë do ishte, a, ta kishin një pishin, o, Dajan, o. Po, është e vërtet. Si do t'ulaja zemra, jo, të sterbe. Si do t'ulaja, më zemër. Gjithna. A do të cilim ata me zoruit, kujtosh si kur jem pishin? A do mu gjvesh? Noti në qa noti, di,
fshirë. Për notën ke njëshja maestro, gjithë Turqia tha nuk habitëm si në toke ti që ke njësh, pas kemi një, bje numrin gjithë, pos të blok makinash. Për shëndetje të gjithë, mirë mëngjes, O zogu se s'kam pjotu me vërten, si të dukën Turqit? Ta shi me thënë të vërtetën është dobot se ke gjithë për pushime me gratë, kupton ti? Po s'ka lidhje o rëmë. Edhe shtatori është i dobot zemra se kam bërë shumë shpenzime njerëzit gjatë pushime. Zoga. Nga tetori zemra. Po të pyë si të duke në Turqit nga paraqitja fizike. Nuk bënin. Ku ka si në shqiptarë ato zemra të nëzet, të shishën. O, me vërtet? O, da janë, dhe gjë. Me jetë shqiptarë do në vetet, harroje. Me vërtet? Shqiptari nuk ndryshon kur. Mua më duke se ne ngjanim gojja me ta. Dakord, dhe gjë këtu. Atëhere, janë ca i gjëra që në të isqaroj do me thënë. Ne kemi shumë të përbashkët me vlezrit tanë turqë. Që të kulinaria, që të gjitha këto gjëra me radhë. Në fakt që janë shumë ashu, por ndërko, ne shqiptarë do mbetemi shqiptarë. Kjo dalot që me një lokal që ne ngrëm zërin e bërtasim. Sepse vetë shqiptarët e kam tonin shumë të largët, unë i pari njerë. A kuptan. Sa që, më tha motra i me dje digjo këtu motra, kur fleti, digjot një kati 5 dherin katë parë, sa unë personalisht e kam tonin. E përshëndesim njerë motron të dhe se shumë e dashur, shumë e mirë, po? Shumë, ka vëdje vaksinën e qunit zemra, për që është një vaksin që bëtë fëmi. E pra se kam i den shumë, ti e së qaronë më mirë do me thënë, se je nën, edhe i ke bërë për para këtë gjëse ke pjellë vetë kuptohet. Nuk kam pjellë vetë, nuk kam lindur me operacion, me gjitha dhe. Zemra dhe kjo me pratën se ju trejat për toni tash i doni gati, tak faka, kupta. Ju jeni shumë e nazë, o zemra, brezi, në me thë neve. Êshtë që shtë e nazë se sa sa e nazë. Nëna tona kanë lindur vetë o shpirti. E vërtet. Ua, kanë lindur vetë. E di si kam lindur në zogu? Krefa flokët. E lash me një shkurë që i kisha fiksim, datën një, dhe i kisha fiksim dilët edhe ujërë. Bëra një dush, u kremosa, u lyva pak, sa, një më shoqë të shë, po nuk jetë duke shku në dasë, më jetë duke shku me linë, që unë s'para lyem shumë, me thënë të drejtën. Dhe, shkova aty dhe në operacion kanë qeshtë të gjithë doktorë dhe ato që kanë marë pjesë dhe sala operacion e gumëzhinte nga të qeshtë, unë isha duke lindur aty. Po ne të dy këshu jemi, kryem shumë atmosferë. Kishte plasur një galatë. Po ishën dhe shumë të mirë, që është e vërteta, më kanë qëndruar në bikokë, shumë të dashur. Êshtë e vërtet. Me qëra fjalla përshëndes ginekologun tim Tonin. Toni është një doktor, është fjerak, por sigurisht punon këtu. Unë e kam shumë gjanë, është më i miri, edhe mua, falemderit për gjithë mbështetje dhe supportin të. Ta një zoga. Ta shi do të shkemi një herë, është momenti në faktë si qdo ditë të premte, unë e kam të të drejtë me ligjë, me thënë. Po, ne ju tojmë të bëjë një pjesë e Instagrami tim, Hermes Nika, gjithashtu edhe Dajana Vis Posh Qabani, ku do të përditësoni mbi aktualitetin tonë profesional, gjithashtu edhe personal. Ndërko, ne do të hapim Instagramin pa humbur kodit, shovim qëfar bëhet atje, kush e kush do të futet i pari, ndërko, let's go baby. Checking connection, you are now live, okay. Sa bukur ditë, o, Dajana, shumë bukës, po më duke dhjetja zimra. Kemi pre dhe flokët shpirti, 10.000 lek i qetha par dje, për shëndetje të gjithë. Pra, të jemi tek Hermes Nika i në Instagram, të dashur miqë, për të në mëngjesit tuaj, për shëndetje tuaj, e më pas në pasorës 9.5 në Dajana Vis Shabani, për t'i bërë pyetje zogut, dhe është vetëm për t'i bërë pyetje zogut, o? Ju për shëndes të gjithë nga shtëpia e gjithë. Ok, filloj Romeo, zoga, jepi dhe letoj të gjithë. Operatori im gjeni, eri-era e për shëndes 10, shi qa luksi këtu ke ora o lali, televizioni super o zemra, me je shilike, kosisin barin e shife-shife. Mirë mëngjes ditë mbar, o yje, thot. Anita Caca, o yle, për shëndes Anita Cacën, një Romeo, Diva on stage, Jonida 01, jeni shumë të mirë, jo falemde, ke bërndo një penalti me Koko Zog, kam koqë s'lu futbol, o Dajan, o princesh, a i fustani zitë shkonte më shumë, dhe kylli leja zema së në pash nga afer, o resti Ida Valentino Gucci, jeni shumë të mirë, eri era, falemderit nga zimë. Zogu je më i shishmi, falemderit shumë. Je më i mirë, më po pëse si a lezon më të sakt?
Claudio Muxhaj, më të mirë t'jeni. Faleminderit Claudio nga zemra. Diana Dje ishe bojull, o zogu njësh, Elena Kita. Faleminderit zemra. Vërë presi o zog, se të marë flima. Kjo që ka e fort. Lashtë Albina Gjani, ju jeni lezeti emisionit. Albina, faleminderit shumë se ke dhe emrin e mami tim o zemra. Albina është shumë e mirë, na shkruan gjithmonë zoga. Albina është vërtet që sa të shkuan pushimet u ju, ah, leje mos të pyt hargjum lek zemra, qinqen se kam lek për bukë bejnista. Gjusmat e mija hargjoj. Sa i shishë mi o zogu, Anisa. Kur ki këtë? Ah, okej. Për zotin ashtu do të vdekësha, Lidioni, Diana, Ambëlsira Tironës, Andi, Jonal. Falemderit shumë, Lidion. Bjernumrin, bjernumrin. O zog, I'm so venotin në Turqi. Të du, jeni shumë të mirë. O jullë të përshëndes, dita vlorë. Falemderit. O resti Ida, Diana e jullë, është e vërtet saj, bukur ishte e bësë sot ma të fustani Leila, Diana e shumë e mirë, Ergji Begaj, do flasë, shprejeti. Do flasë. O dritë saj, bukur je bërë, o zot ma putë Diana, abi në thëni, falemderit zemë. Moza Megan, jeni të mrekullushëm, vetëm suksese ju roj, Diana e jullë, pa i turku si të dukë, Claudio Muxhaj, a e kishit burin e Dianës në Turqi, zemra burra s'kishim, ishim veç gra. Gjepin e vogële për shëndes shumë special ndërko. Ore, kanë shumë era këtë burin tim këto shqiptarët. Një e dy pyesin për burin. O zemra, burra nuk kena morë për zotin. Burra s'kena morë. Gjepin e vogële këmë kare në për shëndes. Single ti, single lu, single asnjone. Love you, Diana, Angie ndo. Botën e luleve për shëndes shumë mirë mëngjes, bota luleve. Diana është nona. O, e që falemderit zima. Suksese gjithmo, Gjepi Vogël je mëj mirë jeta. Bruna, Bruna, si zemër je, jeni shumë të shishëm të dy, të kam zemër. Falemderit gjithë për komente tuaj atë pa numërta. Ja dhe geni, Ziar është operatori mëj mirë, më besnik. Je qetër shumë bukur, jam qetë me 10.000 lekë, o 2016, a vlarë. Me 10.000 lek. O zoga, po mirë tani mos bë kështu tani, se ka dhe njerëz që... O zogu, po ty e kushëriri jot, a ishit burra, more, si ishit gjitha fema, se bëmë që ka o zema. Ju e shumë i mirë, të kam zemër, Gjepin e vogële për shëndes, Ermal Myrtaj, shumë të bukur të dy. Po kam qeshë me lotë. Pa besin s'ka lezet programi, po ne emi një treshë. E përshëndesim besin fort, sepse ka shkuar në vëndin tim preferuar, është në Hugarda, është në Egjipt. Këshu që e përshëndesim fort. Të redi more me 10.000 lek jam që e thogeni, për zotin. 10.000 lek o që... Mirë, o zoga, ti mos e thuaj qmimi, se ka dhe njërës tani që e thërë me më pak, se nuk është gjë e lezeqme që ta thuaj. Andi Sema, i ti e ju, falem dhejt, këngat smuan më shumë në Turqi, ty apo Dajanën, ha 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 ha, të dua shumë, ta shizot i themi gjitha zimra, se unë s'flas pa pare shpirti, normal. Se qa kujtë më kam su Diana, shumë gjëra kam ndryshu se hapim më gojën direkt, pa, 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 pa. O Diana, o femra më e seksi e ekranit. Faleminderit. Dushi, dushi, është e vërtet. Po besis, do vi, më në emision sigurisht që do vi. Do vi, do jemi të gjithë bashkë në datën 7.7. Gjesë o zogë, Toni Gjambazin e përshëndesim, kopshti, kopshti, programi më i mirë je një zogë, je ju bashkë me besin, faleminderit. A je live në televizor apo jo? Gjepi Vogël, pa tjetër, sigurisht e mi live dhe në televizor të Ora News. Me qëfar të ka bërë vizën të flokot? Me thik, jo e ka bërë me një brisk shumë të mpret. Po dhomat, a e kishit në gjitur apo të ndarë? O Klaudi, e kivi pas dhomat në gjit, janë ca momente pikante që unë s'mon t'i tërge kur Diana e karon dherës bam, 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 do flasë, bje numrin. Ndërka, jeni shumë të mirë, Ida Osmeria, Erisa Morina, Erisa Morina, zemër, Diana Oyl, Bruna Bruna, je shërbeti. Anjela, falemderit. Diana Oyl, është e vërtet, mirë më njësi zogë, ju përshëndes ka lofë shmirë, të falja mi bën Dianës, ashtë emre kulushme. O, Lika, falemderit, zemër, shumë. O, Like, rofshoj Like, pra... Ergji Begaj, Ergji Begaj, live e hap zoga, komplimentat i merë Diana. Po ne jemi të dy. I marim të gjithë bashkë komplimentat, se kjo emision është nisur me tre personaje dhe nuk ka lezet pa ne të tre, pas njërin nga ne. Se s'ke vënd make-up sot, e kanë vënd make-up. Kush nuk ka vënd make-up, a i kanë dhejt aty me orë, unë haja bërek në mëgjes, a i lyej. Kjo ka hëng bërekët e nëzeta, bides më tha do bërek o zogë, po unë... Nisoli Klaudushja. E, puth fort. Bjernumrin, bjernumrin, jeni super të dy. Najle Majlinda, falim dejt nga zemrë. Diana, të shkojnë shumë flok të kapura. Të tre jeni si laku me arra. Falim dejrit shumë. Ju jeni treshja më e bukur e televizionit. Jemi shumë tre leqe pra. Ali, alele, li, li, le. Mbyllim, zogu. Zoga. Pa.
Përshëndesim të gjitha ata që erdhën, sepse e meritojnë që harxuan kohën edhe na dhuruan vetëm komplimente. Çfarë buze ke? Po si mund të rrihet ti pa e lexuar. Përshëndetje Amerika, faleminderit. Në fakt e mbyllim zoga e mbyllim. Okej, gjithë fansat e mi miro, pa kam një super përshëndetje për Belgjikën, që dje më ka dërguar disa video shumë të lezetshme, falemderit edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndiqemi shumë edhe atje, edhe shqiptarët jashtë kufive i përqafoj fort shumë, sepse edhe në për aeroporte më ndalojnë, janë shumë të dashur, edhe realisht i uroj kudo ku ka shqiptarë të mirë, t'i hecim barë, sepse të emigrosh jashtë nuk është se është e letë, duket gjithmonë kështu fush me lule. Mirë, lidhemi sërish me zogën ose jo? Jo. Shkojmë tek tema e ditës, edhe më pas për ta thyer pak këtë, edhe më pas shkojmë tek zogun. Blerit online janë një ndër rrugët ku ti mund të shohësh gjërat që të pëlqejnë, që të interesojnë dhe me një çmim të mirë. Nuk e di më, sepse nuk kam bler më, nëse është taksa e blerjeve online, sepse kohë të fundit u vendos një taksë e cila ishte aq e lartë sa nuk ja vlen të moj që të blije online. Përveç veshjeve, aksesorëve dhe shumë gjërave të tjera, online mund të blesh çdo gjë që ti mund ta shohësh edhe në treg duke shkuar vetë. Sa të sigurta janë, jo gjithmonë ato adresat ku ti klikon janë të sakta, kështu që gjithmonë me blerjet online duhet të bërë kujdes aty ku ti derdh paratë tua. Për blerjet online do të flasim sot, do ta shoqërojmë me materialin e përgatitur dhe do të kthehemi më njëherë këtu pas pak në lidhje me zogun, sepse kemi disa informacione për t'ju dhënë. Zgjidh Universitetin Mesdhetar dhe jepi vlerë diplomës tënde, sepse është vërtet një universitet i cili ja vlen me plot të tre fakultete në juridik, ekonomik dhe shkenca psikosociale, gjithashtu me 29 programe në bachelor të ndryshme, pra dek të ndryshme të cilat ju mund të zgjidhni, e keni fare të thjesht për të gjetur Universitetin Mesdhetar, mjafton që të kaloni në Bulevardin Gjergj Fishta, gjithashtu në numër kontakti 06 88 50 27 301, apo edhe 24 21 774, më roft me morja se aq larg sa e kam. Mirë, faleminderit Universitetit Mesdhetar dhe bëj një gjë të duhur, jepi vlerë vërtet diplomës tënde. Faleminderit Segafredo, e cila na zgjon çdo mëngjes, bëj për vete makinerinë e Segafredos, ekspresin e thënë ndryshe, është portabël kudo ku ti ndodhesh dhe i ke të gjitha llojet e kafes ose edhe çaj, pra ujin e ngrohtë për të bërë çaj. Mirë, lidhemi me zogun sërish për të qëndruar edhe në këto 10 minuta përpara mbylljes për të kaluar te kuzhina. Zoga. Po shpirti. Pra si ishte ky 24 orë, zog? Do të kalojmë më një herë tek dita djeshme, gjithashtu edhe sot në fakt, kur vjen e premtja zemra neve, marrim frymë lirshëm, sepse mendojmë që kemi fundjavën përpara, gjërat bukura na presin, do të flëm pak deri vonë për gjithën që punojmë kaq herët, që çohemi vërtet kaq shpejt, ndërkohë janë të shumtë ato njerëz që çohen shumë shpejt, jo vetëm ne, por ndërkohë edhe fshesa gjint, buk piksit, ndërkohë pronarët e këtyre gjeutoreve që shkojnë Hankoka, paçë njerëzit, zortën, zeta, raki, këto çohen shumë shpejt. Që si e si, pra sepse ka akoma fanatik të këtyre gjërave që shkojnë njerëzit, dy shok, për shumë dy burrat vjetër, po na haka dora. Edhe mua po më hapo. Shofim që do shpifet. Gjela duke nxjerë. Puthe, me vërte? Beton dhe anë, kam argjuar pa fund. Sa kemi hargju, bërë, ikin lekët, sa kam hargju. Po ne si që kemi zemën, ashtu në jebë zoti. Se ne fatë, me këto dorë japë, si që japë zemëra, e kuptonë ti, si që japë, tra ka shumaj, si japë me zemër. E di. A kuptonë, kur dikush të knaqë, e jebë me zemër, më kuptonë. Si të knaqë? Po të knaqë, sepse të bënd të lumëtur, a kuptonë, dhe ti e jebë me zemër x dhurat, apo x lek Dajanës. Po, e kuptonë. Dajana të knaqë, është shumë e mirë. Ungila duke të të knaqë, po asë një lek së më ke dhënë. Do të t'jap zemra. Më mirë, e, kur mos t'u i kur shpirti? Pa, i kam shifrat shumë të lartë as dog, më mirë thuaj së t'jap dot. A, mi, pa bëj qikullje o zemra se është krizë. Po qa bëj qikullje? Qa ullje t'bëjur? Pa bëj pa o zemra, për shëmbu janë shumë oferta. Merë një dy, pagu një një. Si jam farë të këto. Ose nga euro në lek shqiptare, për shëmbu në qine... A, bëri njeri ofertë për mua?
Zbër. Një lajm shumë i mirë, Diana, është ngritur pak euro, ja? Po qa dje, thiva, ku ishte ngritur një saj? Po pra 125, thiva unë, 100 euro, 125.000 lekë, zina. Po aq. Ishte rritur i qikë, më në fund shqyqyr, jemi gëzu shpirti, sepse... Se ka rënë dolari, zogu. Po me poundin, qëfar bëhet me poundin? A ty pra syno, a ty syno. Të lutem, sa është 20 pound? 120? Me 120 është poundi. 1.4. 1.4, 1.4. Në fakt, këto që është e vërteta në momentin kër vinë refugjatët, këto bijen për të ngrejtur sërish një shtatorit. Refugjatët, që si e thotë. Refugjat, emigrant, pra, oja, emigrantët. Gjatët, leti ruje, zoti. Emigrantët e shkrit, emigrantë, andi, emigrantë, kur vinë këtu, of. Emigrantë, është e vërë, dhe ne që i shofim nga duart, sepse akoma vazhdon tjetë kjo tradita në momentin që kur dikush vjen nga jashtë, unë e shof nga duart, qëfar do njapi. Me thënë drejtën se shohiq. Qëfar më ka siel, akoma vazhdojnë të mbetën se shqiptari shqiptar, do mbetë nemi shqiptar o zemra. Na qa ku të dush kemi delin e shqiptarit, nuk ndryshon shqiptari. Êshtë e vërtet, në baj mëndu timin tim të parë, që isha 20 vjeqë, me avion flasë, mund të kishim levizur këshu me makinë, më bërë një listë. Unë isha për pushime 10 ditë në Egjipt, ato më bërë një listë që ati silja, kupton të tashë zoga që a bëhet këtu? Imaginoa i që punon në jeton atje, i shkriti, i bje telefoni për dit, e, a do ma sjellësh pak të? Ta mam, do më sjellësh të, do më sjellësh qërape, dhe isha një dy palbrek, më sjellë në e kënish. Ja, jo, këto i kërkon ti. Jo, me thënë të vërtetën. Je i lidhur fort me mbathje, zogu. Ja një aksesor i pandar i punës tënde. Aksesor i rëndësishëm është e vërtet. Unë i ndryshoj shumë shpesh me thënë të vërtetën, zemra. Sepse më përqenë gjithashtu shumë edhe për produktet kozmetike. O zoga, më ke thënë që i e fanatik. Shumë. Të lutëm tani, nëse e dashura jote, të të rathton. Fute bjerë o zemra, duhet druri. Jo, jo. Hajde, Diana, këtu ti. Ta mam, druri ka dalë nga gjeneti. Shishaj. Hajde, fut. Buk, buk. Kërpo si jegër. Jam shumë jegër o zemra. O zoga, sa herë bënd ti si jegër, më falë se zdua ta përmënd, më më kujtonë e rion braqat. Qatho, po në gjaj, ua, atëm tha dhe një kom shiedje, o zog një janë shumë e rion. O zoti matë, më falë, e rion nuk kam asgjë personale, madje nëse ti do marrësht ndo njerë pushtetin. Që e dyshojtë. Ja, shumë po bje numri në gjithë. Do bëhemi shumë ishë. Po së të blokë ma, bira spizem ajo, të alkoholin se fusë në goje kam për gjunaf me pi alkohol, zemra. Ua, ma shtrus, po ti pi në bejlis, ti pi pjet e grave të gjitha. Po pi e grash pra të leta. Am ke pa në njërë ti më, a, kur një këta janë a këto koktejet në Turqi, provoja unë, a kupton? Një sekundë, se po meren pak me vinin, që është operator që më ka gjitha në vizit. Shkur ta pishi. Oke. E kaloj provon. Aha, zogu, aha, pra ti është... Ta bëjmë që ka të lojën vegani shkur ta... Ajde, ta bëjmë të dy, ta bëjmë? Hajde, ta bëjmë e. Ta bëjmë? Se besoj se ke seriozisht. Po, që që e me normal, për ta le... Shkur ta pishi? Ti thunjë, për ta le qik mikrofon. Nga to jeti, je shumë i shkathët, në fakt. Hajde zëgu, gati. Gjigandi. Shkurta biqi. Gjigandi. Shkurta biqi. Shkurta biqi. Ajo, nuk pëlqika kjo loja se ty të vjerë sinjali me vones. Po a shumë pëlqenë se je si kur je ullur në të rak. Qo u zëgë se si e të puna. Aha, aha zëgu, aha. Pra ullë, ullë se ullë, po t'i thuaj që ullë dhe. Qa? Qyqa me vërte me ullë? Po, thuaj operatorit që e morën vesh gjithë shqiptarët që thaj që ti ullage. Po s'ka gjësa herje në lagë o zemra. E... Nuk ka më bukur, e, tha njëra me që jemi ke lagja. Dhe gjofa të tregoj të ashtis është në pjesë në një informacioni urban për punën e lagjes. O zog tha. Unë tha zemra tha, nuk arrimë pikën e eksitimit. O zogu, ma ke thë një milioner këtë... Një në pështjitër. Êshtë o shpirti, jam bërë si ginekolog, ose me qaha, të gjitha vina në kohën zemra. Si t'ja bëj? Po tani ka një munges...
Shiko. Pa mam qenhalet, dhe gjo të gjitha pa qenhalet. Operatori a i vazhdo në i. O zemra, të gjithë duke qenhalet. Zoga, zoga, shiko pak. Mendoj, të kjo është mendimi im personal, po bjonde jam. Pa ke radhën sonte. O zog. Ashtë fundjava, priti lekët, priti lajmin, tha Gjumaja. O zog, mendoj që shqiptarët flasin shumë për seksin, po nuk është se kanë një marrëdhënie të mirë. Shqiptarët vinë bë seks fare. Ose cilësore. O zemra, shqiptarët janë shumë dobët me seksin, zemra. Me vërtet? Nuk din, për 2 minuta hidhen për tokë shpirti. Nuk din, si budalej. O zog, o shpi, e, për dy minutë. O zogut kam zemër. Apo mas nëntës. Jo, jo, asje. Apo, mi, po ti ma trego se ti nuk ma qove tekstin shpirti. Më falë, di gjo, mos për apë pani, kur ta kam dërguar tekstin unë të? Ti flet vetë. Dhe isha ka e, se ta alebi. Unë në skalet, do me thënë, kam firmos 10 vënde, s'kam pa asi gjo me thënë vërë. E, kemi marrë vesh dhe këtë. Firmos atje. Po, pse, zoga, kush janë populli që është më i mirë? Dhe gjo dritë, në fakt në shqiptarët, se ne, si thënë, asë e se s'mund të flasë, do të shumë troqë, ne ama mbure. Se s'fole fare. Unë bëj ato e, unë bëj këto e, ne mende. Ta ma, shiko, digjo zemrën tate, qeni që lef nuk të kafshon, ki e këtë shprije vath në vesh nga zogu, të jeta shumë e gjatë, dhe do në kujtosh, pa ta bashkë. Filozofi zogu. Digjo këtuja, në shqiptarët të jemi, ama për 2 minutë. O zogu, po pra, tani, kush popull me ndonë ti që janë gogja? Digjo, si që thonë zemrë, si që thonë shpirti, digjo. Jo me të thënë, nëre, që shkjo me të thënë? Me të shijuar, me të provuar, të atë. Pa, pa, në majtë, pa. Dëgjoj këtu të ashe. Në fakt, në fakt, në fakt, i shpirti, Zvicra mban rekord për këtë punë. Dëgjoj. O shpirti. O zoga, po mos përgjison pak se njerëzit nuk janë gjithë njësoj. Dëgjo, pyu pa dera nuk ka. Po pra. Po ti shofësh dhe 5 gishtat e dorës nuk ishin njësoj. Qa mendoj o nuk mendon ky? Janë mëne ndryshme. E, kuptoj. A këtan, s'ka didhje. Por, por, ndërka, puna nuk është dëgjo. Seksi zgjat 5 minuta, puna është të bësh dashuri. Pra, jo seks, sepse është më bukur të bësh dashuri. Ta për që fërështë i ka, ajde këtu, o sa e mirë. Oke, oke, unë them, që na jemi gati për kuzhinën, zoga, ama, zoga, ama. A drita ime, oke, zoga, ty të duhet se zbën në i loj vitamine, sot se të ka shku shigjita shumë. Zemra, kam qënë pak i këput me thënë. E, pra, e shok. Pak i lodhur, i stresuar, zemra, kemi hëngër ushime shumë të mirë. Regjia, duke të dëgjuar ty se cilën nga kombet bënë për këtë punë, harrojme më thënë që duhet futemi të guzhina. O, zemra, po, unë të gjithi hutoj, o shpirti, kur dalën fluturon koha, o, gotë stirone. O shpirti, jo, rëhnjët e këtu i kom, u fund botën me shku, të shefi dozi këtu. Qa do? Ta shi ju ndeq, ta shi ju në pikapën për shtë. Jo, tjore, ka me regjinë se bëshënë më. Ah, e rindi, okej. Shkëmë të guzhina, super përshëndetë për gjithë të staff të mërkullusë. Tik, tik, qunak, tik, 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 hiku, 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 hiku. Leila, Leila. Makinaj. Dhe ta di ishtë dhe ishte kjo kronika e fundis dhe ishe veshme. Jo, po pse nuk i ke vën kolare, sot? Leila. Se ka mas këtu. Po jo, them të dal pak ndryshet, mos e di që do vishet i këtu, mos jemaj serios, sa në lajmet e tjera. Dijo, unë jam vaj serios e këshu një dhe përditshme. E di se të pash di. A, si të duka di. Vërtet, më ka ardhur di Klodi, pa dashit e lagja, unë isha aty të një kafe të lagja. Edhe Klodit ishte bërë djali 5 muaj, i urojmë shëndet dhe jetë. Nga larë, këtë mështë ishte bërë 5 vjetë, apo jetë? Po se, po blejtorë të the, thash, mos ka një vjetorin. Po thash, ku, ku, rrë ka shpet? Ku ka lërë ka shpet? Si rritin këtë një dhe sotë. Klodit se, të pëlqen të... Si e ratë?
Po pra se nuk ma zë komplet mua. Ose jam zjeruar unë, se ti e mirë. Të pëlqen Michael Jackson? Po, pa tjetër. Të pëlqen ajo, They Don't Care About Us? Jam pëlqen ajo pjesa që bën kështu, më rri këtu. Ah, thashtë të pëlqen të Dirty Diana. Ja. Jo Dirty, Clean Diana. Pse Clean jam unë? Më pëlqen mua Clean Diana. Ta një ndaj e mëndin, unë si jam? Dirty apo Clean? Super, e dyta. Oh, Clean, super Clean. Ndërsa ne do të ndjekim Michael Jackson dhe They Don't Care About Us. Më pëlqen kur regjia bën Diana, Diana, futesh për 10 sekonda dhe unë jam gjithmonë duke bënë një gjokë kështu. Gati, gati për 10, 10, 9, Diana! I ka paniko, mirë, i doa shumë. Dhe të rinë qedë, do me thënë se nuk është se i braktis ndoj njerë. Faleminderit Universitetin Mesdhetar, nëse jeni në dilemë, mos nguroni të zgjidhni Universitetin Mesdhetar të dashur maturant, por edhe ju që e keni një opcion të dytë si shkollë, dhe sigurisht që ka plot tre fakultete, juridik, ekonomik dhe shkenca psikosociale, 29 programe për bachelor, kështu që zgjidh Universitetin Mesdhetar, gjendet në bulevardin Gjergj Fishta dhe numër kontakti tani për momentin snuk. Por, 068-510... Më ndimoj t'i kush me nëmër? 27-301, bra... Wow, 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 një krye vej për kjo regjia ime. Kjo regjia ime është tamam luks me të pri. Luks me të pri. Mirë, do të shkojmë, Zuga, si je njërë? Mirë, si u gjithë, që kemi. Më lejmë me këtë dorën që ne, për të formalitete, me lëviz nga vëndim, këpëta. S'ke faj. 24 orë që në fundit, si ke kaluar? Ke pasur dhe një dramë në jetë? Dje me thënë të vërtetën, qa darë ke kam hëngë mi Diana. Kam hëngë? Kam grënë. Kam grënë, pa. Ok, so sorry, kërkojmë dje së shikuzë. Oh, it's ok. Darë dje për qefë. Pa. Një darë shumë e mirë diku në Don Bosco, nuk e pri që atë loj shërbimi. Kam hëngër shumë restorante luksoze, kërcet peshë ku karkaleci. Një gatim leqet vini njërat të qasti, do me thënë, dhe nuk u vënonin. Ajo vera speciale, ato kamarier që mëri një kohë zogu rime, zogu Diana, sa i mirje, sa i shishënje, urime, qa do pini, zogu Diana, së më ta njëri, unë jam i thash që kemi. Pa më thënë gjithë kështë zogu Diana. Në këti, unë... Po pra, nëse... A jam i joti? Po, imi e imi. Ti si mos jesh imi ti. Kjo 24 orë ka shkuar për gjithësisht qetë, nuk është se kemi patur në i problem, në i therje, në i vrasin, në i plaqin, për dhunime me zorë, nuk kemi patur, shkaj me qefta një zemra. Ankohen fakt që është e vërteta vajza, sepse gjithi ke përpushime me gratë në fakt që është e vërteta. Edhe, rani, s'ka pas shumë, gjithashtu, fa njëra dje. Me që jemi të kjo, me që jemi të kjo, dje rastësisht, unë nuk para i shikoj, betohen për këto. Dje rastësisht, po ndiqja një ndër, një nga putatat tona në YouTube. Edhe, mendoj që ka qënë një ndër putatat, ku jemi vetëm në të dy, një ndër putatat, më duket e Marta, o e Marta, o e Hona, po e Marta, një ndër puntatat më zjarë që ne kemi qënë. Dhe ka pasu shumë komente pozitive. Një ndër komentet një i vetmi, koment negativ, ishte që dikush që jeton të në shtetet bashkuarat Amerikës, kështu të pak të në thoshte, kishte dërnuar të bjen dhe djalin me mos hypje në biciklet, pse na kishte ndjekur ne. Sepse si pas ti promovoje prostitucionin, ndërsa unë isha kështu si tip goreje, do me thënë, ande nga fundi kështë shkuajtur dhe një resht me mua pas ishte marrë gjatë me të. Tani, duat i këtë përgjigja ati zotëris, me qëra, sinqerisht fjalla se nuk është se kisha ndërmënd, për djalin dhe për vajzës për të këtë përgjigje fare, por, komplimente për inteligencën që ato kanë për të kapur ironin dhe autoironin që shfaqë kjo emision. Nuk mendoj që Zogu promovon prostitucionin, por mendoj që Zogu me shakat e ti, edhe me atë lehtësinë që i jep gjërave, tregon një të vërtetë të madhe në fakt. Se promovimi me të treguarin e të vërtetës madhe janë një çik larg. Pra, Zogu tregon çfarë ndodh realisht. Ju pëlqen, nuk ju pëlqen juve moralistëve.
Këtu është mbushur Shqipëria me femra të cilat në këmbim të parave japin marrëdhënie seksuale dhe ju pëlqen apo nuk ju pëlqen juve. Këtu ka femra të cilat nuk shkojnë as te ginekologu dhe në asnjë vend tjetër. Me letrat lagura. Nuk lahen më. Kështu që ne me ironin ton dhe me atë sportivitetin me të qeshurat themi një të vërtetë të madhe. Nëse juve ju pëlqen mirë, nëse nuk të pëlqen i dashur zotri, kur ke bler televizorin, gjitur ke pasur edhe një mjet që quhet pult ose telekomand, je shumë i lirë për ta ndruar, por të ofendosh një person pa e njohur fare dhe pa e ditur që nëpërmjet ironisë ai fatkeqësisht po përcjell një të vërtetë madhe, atëre më vjen keq, më duhet të ta kthej që deficient lind dhe nuk bëhesh dhe ti je rasti i tillë. Tani kalojmë te Zogu. Kalojmë te 24 orëshi i fundit. 24 orëshi i fundit. Mirë, përgjithsi shqetësi se kemi patur për dhunime, me thënë të vërtetë. Ka ko që na mungojnë këto gjëra, në fakt, nuk është se na ka të regunë njëra. Tashin e shkaj me qef bides, tashi femat, pa i përdhunojnë me shkri. Që shkjo, që shkjo të drimërojnë e Zogu? Kemi një munges shumë të thekë, tashi në verë. Po na kapin gocat me zërë. Ta shi në vërsh, kënë shi gjitha nga e kuqja, dhe është a i qlirimi helmeve, që gjithë të cilin nga ne e ka shumë të nevojshme, pak të njërë në 2-3 diqë, po ledzoja si pas seksologëve, thoshte, është e nevojshme të kërë një mërdenë seksualit, pak të njëherë në 2-3 diqë. E kuptaj, e kuptaj. Dhe, preferohet shumë me snata, orët e para të mëgjesit. A i dhe këtu. Regjia, nuk kemi besofë, jemi me Zogun më pas live në Instagram. 20 minutë që në fundit, kështu që për t'ju lajmëruar. Po, Zoga, tani, shenjat horoskopit, Zogun e duhet i themi, për para se t'kalojmë tek publiciteti, e më pas do t'lidhemi në Instagram në Diana Vis Shabani për t'i bërpyetje këti djali të ndershëm dhe të shishëm. Këti djali punëtor, Zoga, nuk e arë fare të shpia ime, asë me mi bo robat pal-pal dhe asë për depilim, më kupton? Kështë shumë të drejt, I'm so sorry, kërkoj shumë dhe. Shkojmë të dashi, shkojmë të dashi. Do të shkojmë me një herë pa humë burkot e këdashi, do të kemi një parashikim vërtet shumë të saktu, një uftoj, do të jeni mjaft krijues dhe kjo rigjetje sigurie tek aftësit tuaja do ju lejoj që të arrini objektivat e vendostura në punë. Në dashuri ka disa tensione të cilat duhet i sheshoni me partnerin, daj do t'jeni më të komunikushëm, do t'hap një rrug, pra jo gjithmon si themun, por lëri radhë edhe partnerit. Demi, kjo fundav do t'ju gjej me një intuit të theksuar dhe të shfaqeni të besueshëm para të tjerë dhe një gjetil do t'sjell avantaje në çështjet e punës. Këshillohet të jeni pak më romantik, thot, në mënyrë që të ndizni shkëndija të reja. Binjakët, po nisni një rrug tim i cili do t'ju qoj drejt rritje sa i takon karierës tuaj profesionale. Do t'jeni shumë të përqëndruar, por mundoni që të mos lini shumë pasdore ndjenjat. Mjaft të favorshme gjatë kësaj ditë do t'jen investimet. Pra, do t'investoj shumë binjakët, në fakt me ndonë shumë binjakë për të hapër një biznes, për t'investuar lek diku, kjo është momenti dur. Gaforia, qeli do t'jetë mjaft i favorshëm për të gjitha ta që kanë dëshirë të rikthehen në loj në punë, thot, parashikojnë zgjidhje të rëndësishme të cilat do t'ju lejojnë që të rigjeni qetësinë. Në dashuri do t'jeni disi të ftohtë dhe të shkëputur, thot, duhet të kaloni më shumë kohë cilësore me partnerin, po. Mirë, të kalon mirë, të kanë rënë mirë parat, Zogu, kështu që mos u nxito, dhe nuk të kalon shumë mirë dashuria. Në rrugë me dalë, zemra, qa bënë, si, dhe në japësh në leke, 20 njoni, 10 tjetri, 50 tjetëri, pjetashtë. Me gjitha të ti nuk e nevoj për këto, se ti bën një jetë luksoze. Habitet dikush me mu, ku dalëm, thot kjo. Qunitizes? Thot kjo, thot pa. Thot, që qëzok, si t'japin t'i gjithi, thëmë, ama nevë një lekë, për kërë brandë, se s'kemi. Meri 10 njonit, 50 tjetëri, 10 ati, dhe të, kam shku në shpi një ditë, Dajana, për kokë të mamit, kishim dalë me 5.000 lekë në qandë. Pritashi. Dhe kur jam këthyër, duke hapë qantën e zezë dëvogët, nëmëroju në aty 110.000 lekë. Lidh njërit, a më në jep një lekë se s'kemi karburant. Zoga, 100.000 lekë me satarja e ditës, herë 30 që ka muaj, i bje pak të 3 milionë. Zemra, po jo për ditë. Qo se ti do jesh dializuar. Jo për ditë, zemra, se që lojnë që njëzit shkajnë me pushime, që lojnë që s'kan një angush, që lojnë që zbën karta, a kupton. I dhaj një dy lekë për qefe, i tha kjo, po miro zemë, mi plotësoj erot pakten, i tha kjo. Po ti kisha plotësoj erot, tha, po qatha nuk punon, tha kartë kredit, i tha kjo, po qatha thua bas, këtja thua ti këto.
Të jashtë. Ishte shku kjo të jashtë me i ven. Tashi që po të parë vesh pak. Tashi një vajzë ishte nëjtër me një djalë për qef. Po, me që ishim të shenjat e horoskopit. Po, pa, pa mi, të bëjmë qikë pushtin se do gajrë prapë kjo horoskopi. Edhe tashi, kjo tashi i dashur, i kështë dhe në kësaj gotës. Ishte i dashur i kësaj. Do me thonë ti po e zbukuron se i dashur i. I kështë dhe në kjo 5 djetesh. Ishte jale madhe. I kështë dhe në kjo. Pësere, Brad Pitt i duket vetja ti, blacan qinë që në zemë. I kështë dhe në kjo. Po ka që në ndodhen. Pa, i këptaj. I ka, në pafshin. Bje qik lek të taksis. Duke rritë se kjo kishte makinën e vetë, po si si në kratë. Jemi në kratë, zogu. Filmat e punës. A kuptar. A kuptar, normal, normal. Kalëm të Luani. Do të kalëm me një herë të... A, të Luani. E, deshe me kalu, o? Êshtë dhe Luani. Ndonë se jeni në një periudhë mjaft të tensionuar dhe stresuse, mund të merë një rezultatet të më dha në punët. Në dashuri mundoni të mos jeni shumë gjeloz. Ah, kjo gjelozia i ka bë njerëzit këshu. Virgjëresha. Kjo javë do tjetë rëndësishme për të rigjetur sigurin dhe qetsin, duke patur besim të kapaciteti jotë. Kjo është një periudhë shumë e mirë, thot, për të përmbyrë projekte të rëndësishme. Mos kjo në i gjotë reo, grunë me në, në fut dhe mu i qik. Kam të gjera të reo. Një një orduat ma në lek tjetër. Po, e këptar. Mos harë, mi e. Jo, jo, pa tjetër. Në dashuri parashikohet një periudhë e favorshme. Ua! Ua! Do bi kam dashnim duke zog. Keron mirë. Ke bërë shumë shpenzime, ke shumë mbyllje për të bërë të pagush drita, uje, kopësh, pastrusja shkallës, ofertën e internetit, pastrusja shpise. Pastrusja shpise. Një 500 që era duhet vetëm këshu. Më shumë. Më shumë, pa hajtë, pa bëra që i gullje me që është krizë. Peshorja, kjo dit është të rëndësishme për të vlerësuar më mirë ofertat që keni marë së fundmi. Parashikojnë të reja të rëndësishme dhe marveshje intriguese. Staj takon sferës emocionale, thot, parashikojnë takime romantike dhe emocionuese. Kalojmë tek akrepi. Këshilohet që tjeni shumë të kujdesshëm, sidomos në çështjet e biznesit, ku i keni vendosur vetes një objektiv të caktuar. Megjithatë, duhet të mundoheni të shfaqni më shumë besim ndaj bashkëpunëtorëve tuaj. Mbrëmja parashikohet të jetë argëtuese dhe relaksuese për të gjithë ata që kanë dëshirë, thot. Të rikthehen tek partneri sigurisht me shumë dashuri. Shigjetari, duhet jeni më kurajos dhe të mos hezitoni që të përhapni propozimet tuaja në vendin e punës. Duhet të tregojni më shumë bashkëpunues dhe të vendosur për të quar para një projekt të rëndësishëm. Parashikohet një periudhë e rëndësishme transitore, e cila mund të përforcoj një histori dashurie. Ndërko, për gjithë ato që janë single, thuhet që do të rikthehet një histori e vjetër, një person i vjetër i të shkuarës në jetën e tyre që shigjetari do ta ketë shumë të vështirë. Për ta, në me thënë, nuk këti do të rikëtheja, po jo, ndërko për gjithë ato që do të kenë martesto, do të shkojnë për tjetuar tek një shpi e vjetër, tek një vilë, dhe ndërko gërmo, aty do të dalin gjëra me shumë vlerë flori. Këto do të duan të pastrojnë të hedhin gjëra shumë të vjetra ti më tra, aty dhe legë do dalin. Dhe Florin ka shumë mundësi. O të shmë gjithi me këtë parashqikus, Fati. Ndërko, mbrit s'japi. O më gjumaje, më të vëngër të mire. Jo, këto keli ka thënë Fatimia. Vajti një shoqja ime me pake Fatimia, edhe thakja. Pas ka dal një ere e Fatimis, na i ke përmëndur Fatimia. Fatimia Laprakës është shumë e mirë. Qërë thua? Sa ka lënë, është aja muzika natës? Nuk tua, se unë nuk kam parë në një falë një pëntime. Ti tha do jetoshta me një vënd me shumë lek. Një, do t'jenë ca vila shpijat ulta. Dhe, ti do dush sa t'hedhësh gjerat e vjetra. Ti gërmo. Po, gërmosh dhe do gjesh qeni në gërë. Dhe Florin do të dalin. Ndërko, një vajz tjetër ishte të rëmbur, sepse në fakt kjo para shqiku se fati ishte thënë që... Do vdesësh? Ki kujdesta, se kjo qëni tha... Pak i vjetër në mosh do pitha viagra, tha, dhe ka mundësi të të ngjeli në dori, tha. Qyqa! Kjo ngjeli kështë. O, po, boq, më gjithi, ka dhe si këto. Ndërko, një tjetre, kujdes, se i dashur e do të rëshkasi nga një lëkur bananeje. Ah! I rëshkiti? Shte vërtejt. Ka rëshkit nga lëkura e bananes? Rëshkitit nesme. E po talë është të re. Për zotin. Këmë thotu ma kjo kështë, o, zog, Fatimia ishte të mërshme,
ja ka lot edhe xhumajes, qafu dhe liris, qafu gruje. Pra, ja pra, kjo që të sqarojmë, do me thënë se zëku i thot tamam me sinceritet, kjo është rinia. Ndërka. Shkojmë në përfale, nuk shkon njëri me kërku punë, për shembull. Kafe dhe fale. Pa ku ka punë? Edhe çfarë do t'i ndodhi të dashuri tim është fiksimi jetës. Shtypej çik, shtypej. Amar, shtypej çik tek ai. Shkojmë tek Briciapi. Gjatë kësaj fundjavë do të ndjeni shumë të kënaqur me rezultatet e arritura në vendin e punës. Megjithatë, jeni të lodhur thotë në këtë moment, doni vetëm të pushoni. Kjo fundjavë parashikon histori të reja dashurie. Hajt inshallah. Ujori. Parashikohet një ditë e rëndësishme sa i takon arritjes së rezultateve në punë. Tashmë do të ndiheni gati për të hedhur një hap të rëndësishëm në karrierën tuaj. Në dashuri, këshillohet që të shfaqni më hapur ndjenjat. Peshqit, kjo është një periudhë e rëndësishme për të plotësuar pritshmëritë tuaja në dashni. Sa i takon punës, parashikohet një ditë mjaft intensive, në të njëjtën kohë edhe produktive, ku do të favorizohen bashkëpunimet me kolegët. Peshqit ka rënë shumë mirë, do të kemi bashkëpunime në shkrim e kontratash të reja, ndërko peshku në fakt është një shenjë pak dembeli, do gati gjërat ke goja, si i thonë asaj, ti për typi direktit i glabëroj, ti zaptoj është një shenjë që do të dominoj ndërko, por fundjava i ka rënë përgjithsisht mirë. Ndërko janë të shumë të njerëzit që më pyesin për shenjat e horoskopit, që do në ndodhi ne, më shkruaj në Instagram, shumë janë vërtet shumë nderuar, shumë i vlerësuar, thank you so much, faleminderit nga zemra, një mesazh kam mbritur në këtë momente, mirë mëngjesi zemër. Pa, tani zogu, afrohemi pak të zogu, rritë drejtën. Si e bone si dasara para 2 vjetë, është mund t'i prek pak, tha, pa o mi thashmë. Më së falë. Unë se mos ma heq me i kapin. Unë bën qik masaj edhe ke i qafë. Ape gojo? Jo ashtë. Mbyllë më mja. Qme qepë. Po mbaj, pak, ape pak gojo. Nja kësho për shumë, jemi buzë të kësho? Ape të kaqë. Jo. Rria ështu. Ky është njeri u i punës. Ky është njeri u që me ngoj mund baj dhe familjen. Publicitet. Sërish bashkë të dashur miq, në 20 minutin ton të fundit, ndërkohë që ora shënon në 9:28 minuta, ne jemi sërish bashkë, e kësa herë vëmëndje do të marri sigurisht Instagram, të gjitha ta që ndodhen online në këto momente, në Instagramin Diana Viz Shabani. Dhe Hermes Nikaj. Po Diana Viz Shabani, se aty do bëjmë pyetje, të se pa tjetër do të themi dhe Instagramin tëmë. Ne do t'i bëjmë pyetje zogut, ju lutem, nuk ka pyetje për mua, nuk ka përshëndetje të përgjithshme, por jemi me pyetje të zogut, të qëndrojmë brënda atyre limiteve, jo se zogut është me shumë limitet, kuptojmë i drejtë. Por, flasë. Mirë, unë do të futem live në këto momente, dhe të gjitha taj që të bëhen pjesë në Diana Viz Shabani, ne i bëjmë me njëherë pyetje zogut. Okej, se pranova dhe disa të cilët erdhen pak më me vone e zogut. Mirë, ka shumë ka pranua dhe mund pas 2-3 ditësh. Shafun follow back, vdek shasante. Këtyre, po ja pranoj tani, më këpton, se zakonisht jam e mire vështirë. Okej, që kemi dhe adresa falca o zogut. Pa, pa tjetër. Do me thënë, të gjithë njerëzit që nuk është se kanë shumë këllë që për adresë kënë fëtyrën e vetë, i bëjnë këto falësët, që ajtë s'ka problem. Mirë, nisim video në live, të gjitha ta që janë kurios të din, do një gjë interesante nga zogë. Byrë, në gjanë luks me të pri. Ishishëm shumë, e? Ishishëm, vetëm kur të këthesh përgjigje, zoga, kur të këthesh përgjigje, do të duhet të të ngresh pak zërin, më kuptonë? Plus kësaj, unë kam dhe kufjen që kam regjin dhe unë u lëras nga kufja se këti flasin ata, këti. Okej, i përshëndesim të gjitha ta që sa po janë bashkuar, jemi në pak sekonda 56 veta.
Mirë, Regina thot përshëndetje, Ermali pyet çfarë do pish, okej. Bëjmë disa pyetje. Ermal, një mix fruta, fut ananas. Fut tjera, jo më Ermal, fut çik pjepër. Do një mix frutash ta sjellësh këtu. Ermal, e dëgjove besoj. Luksin me tepri. Okej. Mirë. Shkojmë tek pyetjet e radhës, janë bashkuar goxha, i përshëndesim të gjithë shqiptarët që janë kaq të mirë edhe me komente dhe mesazhe pozitive, realisht faleminderit. Jeni shumë pozitiv dhe ashtu siç keni zemrën dhe gojën mjalt, le të themi, ashtu ju apoft edhe Zoti, kështu që faleminderit vërtet. Shkojmë tek pyetjet e para, sepse është vetëm me pyetje për Zogun ky Insta Live, sepse po bën këto përshëndetje, hello. Kështu. Marius, nuk kam çfarë të bëj, nuk kam çfarë të bëj. Ja live në emision jemi. Faleminderit Jessica. S'kan ardhur akoma pyetjet për të. Okej. I thuaj Zogut ku është Fatimia dhe sa lek merr? Fatimia ndodhet sapo kalon tek Kupola, tek karburanti në Lapra. Merr kthesën aty djathtas, sa kalon një muzik natë shumë të njohur në kryeqytet. Shumë të njohë, do me thënë, aty ndodhet Fatimia e Laprakës 5.000 lek të vjetra. Shef është realisht shumë e mirë. A je në një lidhje Zogu të pyet mentori? Po jam. Aj shumë më kemi pyet Zogu sa ja dim gjitha halë. Do jetë besim e ne në datën 7.7. Pa tjetër. Sa e ke blerë këmishën? Këtë këmishën në fakt më ka bërë dhurat një miku im i cili jeta ati është ndërtuar midis Romës dhe Shqipërisë, është një mik shumë i mirë, shumë i shishëm, ndërkohë shumë njeri i mirë, shumë speciale, e përshëndesim shumë. Buzët i ke të bërë Zogu? Po jo, mi zemra, shumë i ka bërë mami im Albina, së shë vërtet. Ma akuzdojnë shumë për ndërhyrje, sukseset e mija vërtetojnë të kundër të në fakt s'ka livje, do flasim. Mirë, të pyesim për çunin e tezës, e ke kushurin do më thënë të parë. Faleminderit. Pse ishte sot plus 18 Zogu, çfarë kishte shkuar në mendje? Si plus 18? Do të thënë një çik jashtë normave. Hard, sepse mbrëm kam kalu një natë shumë të fort, me thënë të vërtetën, që e kemi lën pak për gjysëm. Zogu nuk dëgjo, je shumë i dashuruar me partnerin? Po, faleminderit. Për herë të parë kjo është një dashuri shumë e fortë që unë po përjetoj për momentin. Si ka qenë nën peshë, domethënë? Jo, nuk është se jam nën peshë, me thënë të vërtetën, unë jam në një trup slim fit, që është e vërtetë, ama sa small. A ndihesh mirë në këtë emision? Super. Super. Jo super, kupton. Mirë. Ndihe mushe. Ti vishesh me rroba që të bëjnë dhurata, thotë. Mirë. Përse lexon pak për britësjapët apo i ka inat shenjat e tokës? Jo, shenjë tokë jam dhe unë, nuk ka shanse ti ketë inat. Nuk është se kam inat, me thënë, të vërtetën, po unë jam pak i hallakatur si tip dhe kaloj nga shenjat. Qa mendimi ke për mua? Për Dajanën? Mendim të mirë, të shishën, e vogël, e rrumbullakosur, praktike. A e ha mishin e deri dhe qa feje i përket? Me thënë, të vërtetën, unë konsumej specialitetet e detit kryesisht, unë jam i pakzuar në kish, jam i krishterë. Êshtë i krishterë? Po, shumë mirë. Okej, qëfar përdor për dhëmbët që i ke kaq të bardha? Dhëmbët unë i regulojnë faktët dhe ta përshëndesën tistin tim Laurenin, a e kujdeset shumë për mua, i kam reguluar, i laj sigurisht, dhe me thënë dy herë në ditë në mëngjes dhe mbas gjumit të drekës. Ke pasur ndonjë ofertë nga Top Channel, i du t'i japësh pak shu se disa kam? Kemi patur shumë oferta, me thënë të vërtetën, ndërko, por nuk e të rathoj Dajanën, dihem shumë mirë këtu ku jam harroje, as Top Channel, as... Së më të rathoj njeri, mua unë i the more të rathoj njerë, se mua së më të rathoj. Nuk e të rathoj, do të cërë shumë e shishme. A i ke bërë ropat pal-pal? Zoga, jepi pak shkurt për gjithët që ti lexojmë të gjithë. I ke bërë po se jo? Unë kam pas bërë shumë, po në shpije ma për parë, ta shenë bërë shumë dendeli du gjërat gati. Do bëni më pushime mi që se po, unë do bëjnë nga një shtatori pa tjetër që do bëjmë prapë. Të trejme 17 shtator, binjakët i kemi ledzuar, për të dobët e thatë, sezoni fillon me 17 shtator, edhe për demin folën, pyetet për akulloren, po sigurisht, oke. Sa akullore kena hongër në Turqi, bëj! Në gjithë Gjemania, falemderit, ku ndihesh më mirë, të klani apo të ora? Të ndihë e më mirë, fakt normalisht, po dhati se kam kalu shumë ashtu, s'ka gjo njëri ka atët vetën, gjdo pozicion pune, normalisht. Se thua për Dajanën vetëm e vogël e shishme dhe jo e bukur? A, po kur thot njëri ju o shok, e shishme, për mbledh shumë gjëra, se një gjë që të shion është e mirë. A ditë kërcesh valzim? Ua, ja maestra. E papar, falem derit.
Ja, po nuk thuhet rroga shi, vetëm shqiptarët presin për rrogën. Shumë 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 mirë. Super. Për një orë që punon kërceja. Do ta mendoje largimin nga ditë e re na çmendë. Ky thot nuk largohet. Po do largohem pra, nuk largohem, këtu jam. Okej. Mirë, po të jepni më shumë lekë ato të klanit, do shkoje? A ishtë një kapitull i mbyllur, s'ka lidhje, unë prap Aldo shumë dashnia, kupton, unë më ka dalë nëndër para 2-3 mujshme. A do vini në Saran t'ju presim, o, falemderit Jessica, përshëndetje Belgjika, falemderit Belgjika, të përshëndes, sa lek kërkon zoku për të palosur robat e mija, thot mentori? Për vetëm për palot ashi, për qefti se jepi 50 që su bënami që t'hec marë o zemra. A kishtë ndë një turk që t'nga të smoj? Më kanë gacmu shumë njërë. Kur do nga bësh dasëm, zogu? Dasëm do tjetë pas të 30-ave, me kismet zotit. Si është më mirë, me bisë, djesë, ju kërkojnë djesë, me bisin apo pa bisin kjo emision? Kjo emision është konceptuar me ne të tre në fakt, që është e vërteta dhe ashtu do të vazhdoj. Se për mund vetëm lekët o zogë, thotë? Sepse në fakt leku të bënd të lumëtur, të knajqë, kur s'ke lek nuk të avar një izdil do të me pikafe, nuk shëtit. Për shëndetje Rotterdami, falemderit, e dim që e do shumë Dajanën, po në thuaj diçka që së të pëlqen të ka jo. Nuk më pëlqen një gjë. E di qa së më pëlqen një gjë, ke kjo loj robi? Ha, të kjo loj robi. E, ke pra dhe mi të? Se nuk beson këllaj. Pasaj kërë e the, është shumë o zbesu, unë zoberu fe, nuk besën pasaj, mirë zoga, se këshu ka unë zbesoj këllaj, muj më beso se këshu e si qëtë. Iliriana është e vërtet, do vi me gjërat e reja në 17 shtator, oki, falemderit, curilat, nuk mund të athemi do të emrin. Mirë, oki, atës e pësim do të, jo, falemderit. Qëfar rëndësi e ka për ty paraja? Kush ka më rëndësi? Ka dashur të paraja apo dashuria? Ky që dashnia me njeri u zemrës jetë knaqë. Po në Turqia, pinin u i qesme. Me thëndë vërtetën, usë pash njeri të pisa, aty kishte u i sa dush. U i të ftot, kërcis një frutat, ëmbëlsirat, akulloria me te pri, birat e ftota. Qëfar parfumi përdor? Nëse është emër në dërkomtar, mund të thuash. Po, Tom Ford. Oke, Tom Ford. Falemderit shumë. Jo, këtë se pësim do. Hajdeni në fjerë. O, po, do vim një ditë në fjerë. Dajana do vishë në Rotterdam me zogun me vete, po, po. Po, ku do shkej, pa mu do ma. E, Dajana, ti ashtu si puna ti kanë gurit. Klaudio, së mund të pësim do të ju lutam. Qëfar të pëlqen të ke dashura? Më pëlqen së shumë e shishme, shumë e nëzet. Këtë zidje, Dajanën apo besin? Me thëndë vërtetën, mund punë ka marrë Dajana, një e dyta. Dhe sigurisht që Dajana ndo zgjidhja. Dhe që t'ka marrë punë, do me thëna. Po kjo ma ka bëfte, jo s'ka lidhja, se ty t'ka njoft, janë ca gjëra që s'ka lidhja. A bëm palestër? Po, sigurisht kujdesem shumë për veten me një dietë rregull të ushqimore me shumë perime dhe fruta, mos abuzimi kur me ushqimin apo pijet alkolike. Fejzi Mazi që ka 7 zanë në pritjetin një djali, mua më ka pëlqyer shumë emri Adni, që përkthehet parajs për djalin, por ti shihe bëj. Mirë, të pëlqen tek një femër të pasmet apo gjoksi? Më pëlqen ai gjoksi vogël, i kur është i vogël. I vogël. Ka dalë shumë në mod gjoksi vogël. Çfarë nuk të pëlqen tek vetja? Te vetja, nuk më pëlqen dhe me thënë, sepse në njërë përkushtojmë shumë pas shumë gjërave, edhe i kujtoj njërëzit si vetja, drejtje dhe shpesh herë lëndohem. Okej. Fabi, falemderit se nga thot që jemi antistresi një mëgjesi bashkë një kafe turke, falemderit. Jeni shumë të shishëm, tha. A të ka marrë mali për titin, zogu? Për shefin. E mirë. Më ka marrë mali shumë për shefin, kam pyetur poshtë në fakt edhe asistentin e ti, zonjën Drita. Êshtë ledzuar horoskopit, Dita? Êshtë ledzuar. Falemderit, Oriola, po? E kam pyetur asistentin e shefi, zonjën Drita poshtë, në fakt kur do të rikthehet shefi? Dhe ka shumë mundësi që javën tjetër neve ta kemi guzhinë live, po është 50-50 dhe shofim. E kuptoj, e kuptoj. Mirë, se i kanë thënë për një pjesë të gjokës i të shusë i vetja, thotë. Sa vjetë që je, zogu? 25. Po pësi qesh kërë të faktë 25? Jo, mi e të qesha me ty për punën. Je i matë. Luksi me të prinë në Turqit, qëfar efekti pati këtë këti? Dajana e padhe, me thënë, ose se ha shumë, po, unë du t'i kemë pjatë, tavolinë në plët e për plët. A i ke veshjet originale, zoka, po? Sa originale, ca jo, s'ka lidhje. Se i ke i qërë vathën se të shkonë? Po, pra, ku shpyet?
Jessica, do kanë vim të pak brimat e veshve, me thënë të vërtetën. Venevi. Jessica, sezon njëri fillon me 17 shtator, do me thënë ne jemi bashkë deri me 31 gusht, më pas 17 ditë do jeni pa ne. Mirë. Faleminderit. Me kë shkon Demi, shenja e Demit? Demi shkon shumë me virgjëreshën, Demi shkon me brite, shkon me shenjat e tokës paka shumë. E kuptoj. Mirë, ja, se themi dot. Ke një trup fantastik, bën palestër? Faleminderit, është e vërtetë. Gjallë është. Kujdesem shumë për veten, mos abuzimi kur me ushqimin apo pijet alkolike, për diçmëria me palestrën dhe ecjen, këto janë kryesoret për të patur një fizikë në formë. Ke ndonjë tatuazh? Kam 7 tatuazhe. Të thonë të ndrosh dhe parfum, nuk është për ty ai parfum, thotë. Oh. Çfarë mendimi ka mami për të dashurën? Enke, faleminderit. Mami thotë mos u nxita, hap syt. Si të kanë gjelur pseudonimi Zogu? Ky pseudonim kanë betur në fakt shumë vite më parë. Nga Aldo, Zogu, se unë isha e vogël atëherë, po isha si Zogu. Binjakët me këshkojnë. Binjakët shkojnë shumë me peshqit. Po ai biznesmeni, a shkruajti më për Dajanën? Ka shkruajtur pa fundin nga ka qatë. Okej, lëre. Ose e rrumbulla kostore, ose e vogële. Po. Dhe ka pirë shumë për Dajanën. Më ka marrë dje me kamera shife. Po. Dhe së mund t'i themi dhe. Do përpichemi që mos t'a zvoglojmë, do gjemë diçka të mesme. Mirë, e bëjmë. Kur do vishësht si Azizi? Do t'u pa t'u bë. Jo, ardit se themi do t'atë të lutëm. Mirë, faleminderit. E përqafon mamin kur nisë... Për në emision, më mbyti kolla, ju kërkoj ndjes. Mami, në fakt, më tha sot, kër u zgjuava në mëngjes, o non, kja amareta, kja qokolata, kja të... Po me dashurën e parë, pëse unë dava, apo mos përputhje karakteri? Sepse asgjë nuk zgjat për gjithmonë, çdo fillime ka dhe një fund, për pavarësisht ne jemi pjesëmarrës në ditë lindjet e njëjtë tjetrit, në sebebet e njëjtë, nuk hidhen poshtë 5 vite. Ke në i karakteristikë, është thënë dhe Luanin, faktë, sa? është thënë dhe Luanin. Daja, s'ka nevoj Dajana për biznesmen, vje keqë. Sa vjeqë e ke mamin? Është dikut e 50 e ca vjeqë. Ta du shumë mamin. Mamin ta du shumë. O, respekt për mamin. Se për ty respekt. Jo, ty te qik mamin. O, zëtë ishte e fort. E tha sa vjeqë është, thot që është 25. Thot që është... Akrepi është letëzuar, janë letëzuar në fakt nga dashit dhe të këpeshjet, sot. E dashura e parë e gjogut ishte yllë, thot Anisa. E vërtet është, gjithë ka, akoma vazhdojmë të komentojmë i ne si qivë. Cili është mëj mirë, stresi apo nojzi? Stresi mëj mirë është. Stresi. I kënë gja mamit apo babit? Unë i kam gja mamit, me thënë, vërtetën, edhe i kam gja babit nga zemra, edhe mamit këshu. Regjia thot që i kënë gja lagjës. O, dhe që thot regjia, së shprat, pun do gjumë. O, zot, për grua e do kokën, eri, është ledzuar virgjëresha, se jam unë virgjëresha, nuk ka shantë, mos ledzohet. Okej, qa telefonike? Jo, se është reklam. Tajna apo Rina? Tajna. Po mami, qaj thot zogut për atletet që jam e? Asi gjësë të dvishi, bëj qef sa jiri. Zogu është gjysëm nga lushnja, gjysëm nga gjirë kastra, por sigurisht është, do me thonë, kanë ardhur dhe prindrit gogja herët dhe është lindur dhe i rritur në Tiran. Mire, përshëndesin nga Amerika. Arës këndërbiu heroin? Këtë të esë qaron babi, më mirë ta qanë. Ma qitë qik Dajanën, tha 2 minutat asë qaron. Po babi, pëse të Dajanën për të qaruar së këndërbeu? Po të të qaruar me data, me fakte, me vite. Qite i qikat asë qaron ju, tha. Do doje, do me thënë, mund të lidhesh prap me dashurën tënde dhe të parë, zoga? Ka shumë mund të si këshu, po mund të vinë gjëra, cipse kemi filluar duke folur, unë pa më në ambjentit e një lokali. Rotterdam i thotë që bëjeni si burrat, ledzoj edhe njerë binjakët ju sjeller dhurat nga Rotterdami. Mose, jo që i ledzon binjakët, po të zhvishet këtu tani. A ka në gjallë? Pa i qini që ka fshoj mamina, është gjallë? Ose! Samiri majnë men. Po, pra, të parë. Faleminderit, shumë. Super firmat shqiptare, shumë faleminderit. Qa ratë që ishte gjeni, thotë regja. Mirë tani të lutëm se do respektojmë këta që në shkruaj. Besi është në Hugarda në Egjipt. Oki. Pa të gratë që zogu ndalon, pëse janë me burrat vdekur? Kush është me i shishëm, thotë? Tja po Dajana?
Të shiku di gjënë? Zogu, zogu. Unë jam e i shishëm. Jo, jo, atë. Ushimi preferuar? A parkivat për Skënderbeu? Janë specialitet. E, si ka thënë ajo, mamen. O, jeni të papaj, falem derit. Specialitetet e detit janë kërësish suprat me perime, ndërka. Po, Ardit, ja ka thënë babi vetë. Po, babi zogu do të më sjaroj mua për Skënderbeu. Qite i qikë, thënë telefon, të sjaroj. Ti se më sjaroj për mamicën. Ah, mamicën shqiptarje e për shëndesin. Kush është burri dhe ilë përës? Shumë, shumë, shumë. Êshtë a imi, prejt. Prejt se ka imi burri dhe ilë përës. Oke. Kalem të pyta ti. Në futbol me këj ja, po nuk e ndjek? Gërthit pak. Ja me Juventusin. Je me Juventusin, oke. Do bëjsh këngëtar? Po, po. Pse jo? Po. Kam patë shumë oferta, ndërko do flasim. Po, e kuptojmë. Kemi bërritur në fund. Për në Spajnë, ditë ditë. A, ikim vetë në Spajnë, kam ikur në 2012, në Spajnë, mua më fëtome në i vëllë që se kam parë, vla. Rotterdami, falemderit ju përshëndes. Fort, mirë. Zogu apo Besi, për tani e mendonë vetë, normalisht. A i po mendonë se shmi i mirë se unë, ti po thua Zogu apo Besi. Që e këto pytje, a Zogu? Pashije. Tani, Zogu, bëj një super përshëndetje me këngën që e meritojnë të gjithë, e për në meritojnë të gjithë, burë të martuar dashurova. E përshëndesin shumë, dërko edhe këngëtaren që ka bërë të këngën. Jo, janë të vetat këto. Rovena Stefan, shumë, shumë, shumë speciali. Tani, a do këndosh këngën më lë këto artistja këto furqët? Oke, pak në sfond, please. Jo, jo, jepi ti këshu a kapelo direk. Burin e vetë kërëkoj, na të qast kuptova, me burin e martuar u dashurova. Si tha njëra, o zog tha, si burat e martuar nuk ka, pse i tha shumë. Mo, jo, jo, po qësht kjo, si burat e martuar nuk ka, qësht kjo prishi familje, jo, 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 zogu, jo. Oke, oke, oke. Shiko tani, ju duam shumë, falemderit, falemderit nga zemra gjithve. Falemderit që jeni pjese jona, Holanda falemderit. Mua, të dashur miq, ne kemi përritur në fund të këty emisionit dhe kemi pasur 500 view në këtë kohë, pak janë zoga. Sa është mëngjes, janë njëzit. Duhet të kalëm një mishën se zbën. Me gjitha të, si duke që se pak javë kemi që kemi futur këtë Insta Life-in, jemi mirë. Të dashur miq, ne kemi përritur në fund të këty emisioni, zoga do martë të të zemra se ke qef me dalë në televizor. Jo, s'ka i që se kam probleme. Po, se jam rrava, për të e moqë u se më dhëmë trupi shumë nga prime. Hajde këtë zemra, hajde, hajde. Ull, ull, o bo, bo. Të dashur miq, kemi përritur në fund të këty emisioni, ne ju falenderojmë pa fund për të gjitha mesazhet. Një sekundë. Ska gjemi le dali sa je nëzire. O pse ta nëzire pa lek, si ka thëmë Blona, vetëm këtu thapin këtë. Blona është maestra, i lumët. Të dashën e miqë, ne kemi përritur në fund të këti emisionit, jo lutëm mos në keshë kuptonin për asgjë që ne bëjmë, është të gjitha në formatin e një shakaja, për cilë një mëngjes në dryshe, se mendoj që të gjitha formatet e emisioneve janë po njësoj, ne do të shihemi dhe javës tjetër, unë dhe Zogu bashk, për të pasur më pas dy javë pushim off fare dhe do të rikthehemi të tre në sezonin ton të ri në datën 17 shtator ditën e hënë, me gjitha të ne bashkë do të shikojemi këtë të hënë, ju urojmë shëndet, jetë, dëshpëni marketing sa më të mirë gjithë, dhe familja shkresoria, gjithashtu, du të bëjmë si ritual, të mbyllim çdo të premte me ndonjë shpreje për shembull, përveç trut në vënd, mushe, mushe, ja, nuk ka femra të ndeshme, ka femra që si avar njeri, tungë.